Promovohen këtë të premte në orën 11 në Akademinë e Shkencave, dy botime mbi këngët popullore grarishte, të mbledhura në Pogradec, Korçë, krahina të tjera, nga Lasgush Poradeci. Teatri Kombëtar vendos në skenë sot dhe nesër në orën 19, Hamletin e Rusisë të Çehov. Ivanov vjen me regjitë Hervin Çulit e një kast të përzjedhur aktorësh në dy shfaqjet e fundit. Shkrimtari Andreas Dushi promovon këtë të premte në orën 18 në librarinë Onufri romanin më të ri në bestë të tatuazhit tënd. Shfaqja e fundit Muj dhe Alili me regjitë Ina Morinajt jepet sot në Teatrin Eksperimental në orën 19. Promovohet këtë të premte në orën 18 në librarin Berg, libri kompleksi i mjetipi dhe rëfenjat të tjera i Frank O'Connor, përkthyer nga Sokol Çunga. Shfaqja mbyllje dashurisë me regjitë Eric Vigner ngjit në skenën e teatrit Andon Zako Çajupi këtë të premte në orën 11, duon e aktorve Luiza Xhuvani e Vasjan Lami. Pas 7 shfaqesh nga gjithë Shqiptaria, edicioni 3 i takimit mbar kombëtar teatror ul sot si pari në orën 18 në teatrin Zini Sako në Gjirokastër. Komedianina me regjitë Marcel Rupi do të shfaqet deri në datë 13 nëntor në orën 19 në teatrin Aleksandër Mojsiu në Durrës.